Ajo është një vajzë e lindur dhe e rritur në një qytet e njohur për historinë e tij të lashtë, për kulturën, krenarinë dhe traditat fetare. Familja e saj, edhe pse muslimane në origjinë, për shkak të sistemit komunist, kishin përqafuar komunizmin dhe ateizmin si ideologji. Deri kur përfundoi shkollën e mesme, ajo nuk kishte pasur asnjë kontakt me fen, përveç se çfarë dëgjonte lart e poshtë pas rënies së komunizmit. Ishin vitet e para të demokracisë dhe informacionet për fen ishin shumë të shpërfytyruara. Me përfundimin e shkollës së mesme, i doli bursa për të ndjekur studimet në Turqi, shans të cilin nuk e la të ikte nga duart. Pasi përfundoi vitin e parë, u kthye për të kaluar pushimet verore në vendlindje, por me të zbritur nga aeroplani dhe me të dalë para familjarëve, ata nuk e njohën. Ajo kishte bërë një ndryshim shumë të madh. Dy prindrit ateist përkonin syt, nëse ajo që shihnin para tyre ishte e bija apo dikush tjetër. Një vajzë që nga fytyra i ngjante të bijës së tyre, por nga veshja as pak, sepse ajo mbante shamin mbi kokë. E pritën shumë ftohtë. Me të hipur në makinë, gjëja e parë që bën ishte se i hoqën shamin dhunshëm. Në Turqi, vajzën e fjalë kishte rënë në kontakt me fen islame, e cila i kishte pëlqyer dhe pas një kohe ajo kishte vendosur të mbajë edhe shamin në kokë. Kaluan ata pushime. Erdhi koha për të kthyer në Turqi dhe për të nisur vitin akademik. Një vit më vonë, për pushimet e verës përsëri një njëjti skenar. Ajo zbret me shamin në kokë, prindrit dhe familjarët ja heqin me dhunë. Edhe vitin e tretë e njëjta gjë. Ajo zbret me shamin e saj mbi kokë, e bindur se kjo ishte zgjedhja e saj dhe se askush nuk ishte të drejtë ja hiqte, por prindrit dhe familjarët përsëri ja hoqën. Por të herë ndodhi diçka tjetër. Edhe pse ishin ata që ja hoqën të vendosur se bija e tyre nuk duhet të mbante shami, ishin po ata që menjëherë ja kthyen shamin në kokë. Diçka kishte ngjarë. Po, duke ndjerë fatin e dy viteve më parë, vajza kishte marrë masa parandaluese. Një ditë para se të nisej për në Shqipëri, ajo kishte rruar kokën, me brisk madje. Familjarët, kur u përballën me këtë situatë të re, mes dy alternativave, zgjodhën atë të shamis dhe gjatë atyre pushimeve. Për herë të parë, ajo mbajti shamin në kokë, siç kishte zgjedhur ajo vetë. Sot, prindrit e saj janë besimtar dhe falin 5 namaze në ditë. Kjo është historia trondice që i ka ndodhur një motre, ku për arsye privatësie, nuk do përmendim emra. Prindrit e kuptuan gabimin, u penduan dhe pranuan islamin. Vëlla dhe motër, të jemi realist, të mos paragjykojmë, të respektojmë vendimet e të tjerëve, dhe kur mos luftoni fenë e krijuesit, sepse dënimi do t'jetë afër.